74 vona, 2015 kom dal pension të Austrijës, 4 vjet i kam stash të Austrijës, për 2012 s'ka pensionet të Austrijës, s'apit, qeveria e ka ndërpaj. Edhe kështu që 4500 janë pensionistat të Austrijës, jemi. Edhe pja tërë për 2012 dhe me thonë, ku ma aplikua në Prishtini, kam dokumentacionin. E kom bashkazit edhe stash në Kosovës 36 vjetë. Kam stash pune, edhe nuk ka pension ku zhonë. Një pytje, a ke marrë dhe njerë pension për Austrisa? Ja, pension. Nuk ke marrë asë njerë. Kom bashkazit stashin edhe kom bëha në kërkesën në Prishtin. Ma sa edhe s'ka ku zhonë. Kom full me drejtorën e thotë, këshimi njerë dhe të bënë, zbënët, kanë nërshkru Austrija. Sa the që janë pensionistët nga Austrija? 4500. Po, është një marveshje që duhet bëjë qeveria e Kosovës me qeverinë e ministrinë? Po, dhe marveshje s'po bëjë, që të stejnë, nuk po zbatuam të marveshje ndërkomtare. Jo, nuk e dija e kanë bërë, se nëse me shtete që e kanë bërë, ajo zbatohet pastaj. Po, me Hollandinë do shtete, po. Qartë, po. Se kam spimer aty në kuvend, do. Aty ka është blokun kuvenda? Qëndro me ne, se do të flasë pak me zëvëns ministrin, që është përgjës për punë sociale, dhe besoj që do të më japë më sakt informacionin që apë ndodhë më Austrinë. Ose me hekorona me dikram bisedos, me drejtorin berajtin, beratin për folja, e më ka thonë që nga të pritë. Qëndromene, falemderit. Nuk dua më shumë thirje, e dua zëvëns ministrin, punës e meqenjës sociale. Agon Dobrunën e dua, gjithësësi. Por, ma sildën e njarat fotën sa, jo ishte foto që që keme të.